Mira Demokrat janë nisur mëngjesin e së shtunës drejt kryeqytetit, aty ku ju bashkuan protestuesve nga gjithë Shqipëria. Kryetari i Partisë Demokratike Shkodër Ramiz Çobaj flet për më shumë se 3000 persona shkodran pjesëmarrës në protest. Këta të fundit kanë patur në dispozicion 9 autobus dhe rreth 600 makina private, derisa sipas Çobajt sërish janë munduar të pengojnë shkodranët për të shkuar në protest. Ai bën të ditur se është hasur vështirësi në transport. Llogaritet paktën 3000 vjet do nisen, ose ja nis nga Shkodra, se nisja ka fillu qinurën e 7 gjys, vetëm nga bashkia Shkodrë, logariten paktën 3000 persona që janë sot në 6 në orën 12. Nisja është ba nga gjdo qenër grupë seksioni, në qytet ka pas 5 qenëra nisja dhe kjo ku jemi aktualisht është 6-ta, dhe në gjdo qenër njësi administrative janë organizuar nisjet për në Tiranë. Këtë rallë kemi pas probleme me autobuzet, kemi pas presion, jo ne, por pronarët dhe administratorët e shoqërive të autobuzet, shoqërive transportit. Kanë organizua, me gjithë se para 2 javësh ka dalë një urdhër i Ministrisë Arsimit që mos të ketë ekskursione, çuditërisht, sa po opozita lançoi protestën e rallës, protestën e ditë sotme, urdhër nga lartë që të gjitha shkollat të ikin në ekskursion dhe i kanë detyrua me presion, apo edhe me joshe i kanë detyrua që të shkojnë në ekskursion. Jo razëm, jo në reqë, ku dihun se qëfarë, velivoja apo tjerë. Me gjitha të ne kemi marrë masat tona, kemi zëvendësua autobuza që pretendonim që të mire të nisim për Tiranë dhe aktualisht, tashi sa po më thonë që është gjetur edhe 1000 tjetër. Grumbullimi i organizuar i protestuesve është bërë përpara teatrit Migjeni, po sipas kryetarit Çobaj, Shkodra do të vazhdojë të jetë një mbështetëse e flaktë e protestës së opozitës në atë që kjo e fundit e ka quajtur si Republika e Re. Lëvizja e protestuesve është monitoruar nga 2 postë pllogje policore në Beltoj dhe në Kryebushat, aty ku nuk janë hasur problematika nga policia.